Pra, së fundmi ju e bët publike që jeni bashkë. E po ashtu, ajo që na bëri përshtypje të gjithëve është se ju shkuat dhe u kurorzuat, siç bëjnë tradicionalisht shqiptarët musliman në xhami. Pse? Një mënyrë të tillë. Po si gjithkush e ka, domethënë ato për vete, unë kam besu shumë në atë që është diçka edhe për mua obligative, diçka që fillon me emër të Zotit, diçka që duhet të filloj një familje shëndoshe, shëndetshme dhe që ka prioritet në parë, domethënë hapi i parë që të bëhet me emër të Zotit, normal si çdo fe tjera që e bojnë, është kon hapi i parë. Edhe kam bërë me shumë kënaqësi. Të përgëzojmë. The kam insistuar shumë kohë. Po, normal se... Do me thënë, ti e ke marrë hapin e parë. Po, definitivisht që po. Normal që kam insistu, po ka prezenca margonë se si është normal ose si do këtë në foto. Ka një hedhën vetë, kam pasat mendim, ata boj këtë hap, apo jo. Po, shkrimet ose kur kemi telefonu me zvete, është konë, më ka jep shumë shka me kuptu, më ka jep që nuk guxoj me u dërzu, se më të vërtet ka diçka që ja vlen me luftu për këtë njeri. Dhe çdo ditë që ka kom njëftu në këtë njeri, kom thonë, wow, është diçka fantazi, që ka nështa nuk ka mujtë as vetë me ndru se që më ka taku Zotë me një njëri se më regonën. A je i përmbushur? Komplet. Do me thonë, tani e tutje do t'ju shojmë bashkë. Kur do t'a kemi dasmën? E kemi një data, po kemi vetëm një orientim kohor? Normal që një dasëm do t'a kemi, do t'halo jo, por besoj se shumë shpejtë. 22-shi, besoj që... 22-shi mund të ndodhë. Do të ndodhë. Në pikpamjen tënde, përsa i takon familjes, e planifikon një familje me shumë fëmijë? Unë vipej një familje të madhe, edhe jetoj edhe në Gjermani, ku mentaliteti Gjermanve me mentalitetin tënë ka shumë ndryshim, ku mendoj që mentaliteti janë është diçka shumë i veçantë, e dashuroj shumë, që jemi njerëz shumë të lidhun me familje tona, ku rëndësin në këtë jetë besoj që e kam mas shumë të familje. Unë kam jetu gjithë sen, kam përjetu gjithë ndjen, kam përjetu gjithë shka, dhe më thonë, karrierë, limit nuk ka karrierë, nuk ka, dhe më thonë, se sa mund është më shku të naltë, Po, besoj që rëndësin më të madhe ka kur ka njëri një familje, kur ka njëri me kënd të bisedon edhe se të ndonë të mirën të keqen, kur ka njëri që me kënd edhe të bënë plene, se të kish sukses edhe që dush, po kur shkojsh apet si apet në shpe e ki vetën, zdin me kënd me nda edhe atë sukses, zdin me kënd me nda atë gzim, nuk din me nda edhe nëj plan që nështë edhe është edhe hidrushëm, besoj që këto senet nuk kanë vlerë, kështu që Kur e gjon njëni tjetrin edhe janë për njëni tjetrin dhe çdo sen din të planifikojnë së bashku dhe din që të ndajnë dhe din që të mbështetin njëni tjetrin, është pasunia dhe edhe karriera ma e ma dhe mbi gjitha se shka kemi. Pra me shumë fëmi familja do tjetë. Besoj që një katër po, e.